Pashmangshmërisht ajo lundron mes dokumentesh që kanë lidhje me tokën e saj. Rënjët e diktojnë drejt një misioni që nuk është më i thjesht, por që Rezarta Delisula tashmë e ka sfiduar veten. Pas dy libreve për Tiranën e saj të dashur, Delisula nxjerr në pa histori që janë shkruar në dokumente osmane, por që grishin me intrigat e familjeve të pasura, fati të cilave diktohet nga pushteti dhe koha. Pyetja më e madhe që i lind zakonisht një gazetari është a duhet botuar ky libër? A duhet publikuar këto dokumente? Por unë vendosa t'i botoj këto dokumente pikërisht për të treguar që gjatmarrja në Tiranë nuk ka qenë tipike, por sporadike. Vendosa t'i botoj këto dokumente pasi regjimi diktatorial nuk ju la mundësi familjeve të mëdha, ashtu si dhe jellëve, për të njohur të shkuarën e tyre, dhe këto dokumente zbardhin një pjesë të zinxhirit të këtij fisje. Vendosa të zbotoj këto dokumente pasi në to zbulohet arsyetimi juridik dhe parimet të së drejtës në ato shekuj kur vendi ishte në pushtimin osman. Dhe së fundi vendosa të zbotoj këto dokumente sepse është momenti që historia e këtij qyteti të dalë në pa. Ka zgjedhur që këtë histori, që në thelbi përmbledh në titullin Hasmërit që të rënditën Tiranën e 1800-s, t'i prezantojnë në një vend të lidhur, po aq pashmangshmërisht sa ajo me historitë, në kalanë e Tiranës në tokat e tuptanëve. Kur bashkë me përkthyesin Ermal Nuria në vitin 2020, po shfletonim dokumentet e shkruara në osmanisht, veçova dhe disa titull që kishin të bënin me gjatmarrjen në Tiranë. E pikërisht ato të fisëve, toptane dhe jella. Edhe në këtë takim, Rezarta Delisula shpjegoi misionin e saj palën mënjan, thirrjen që të gjitha familjet tiranase të kërkojnë në fotot e tyre familjare, imazhet e një kryqyteti, për të shënjuar memorien kolektive dhe jo vetëm atë personale.